Bonjour mes élèves. Alors, aujourd'hui, on va prendre le super projet à la page 62. Aussi, on va travailler notre projet. La première séance, c'est super projet à Bruxelles chez Anne. Atëherë, në nxënësorën e parë, sot do të marrim super proje në faqen 62, ndërsa orën e dytë do të punojmë projektin tonë. Atëherë, titulli i mësimit titullohet à Bruxelles, në Bruxelles, pra tek Ana. Comme vous voyez, si që shikoni tek dans les images, il y a Anna et Mila qui arrivent avec Milou à pied. Anna pra dhe Mila e cila vjen në këmbë me Milun. C'est Max qui vient en vélo, Maxi që vjen me bicyclette. Et aussi c'est Stavro qui vient à pied. Et de Stavro vient në këmbë. Regarde dans la quatrième image. Il regarde une magazine. Shikoni pra, po shikoni një revist. Do ta zbulojmë më poshtë për çfarë diskutojnë. Après, on a une feuille, une photo, une autre photo ici, une colle, des feutres, un ciseau et un tube de colle aussi. Pra kemi disa mjete pune këtu dhe à la fin, les enfants mettent un poster. Si tu shikoni, fëmijët kanë bërë një poster. Alors, on va travailler après avoir lu le texte et les exercices 1 et 2. Dans l'exercice 1, trouve le titre du dialogue. Do gjejmë titullin e dialogut që do të gjejmë tani dhe do të gjejmë titullin një nga këto alternativa. Une ville extraordinaire, un moyen de transport idéal, Max a des points forts. Atëherë, një qytet i jashtëzakonshëm, një mjet transporti ideal dhe Maxi ka disa pikë të forta. Do gjejmë titullin dhe më pas do t'i përgjigjemi pyetjeve. Atëherë, ju ftoj ta hapni librin tek faqja 68. Është super projet, pjesa e fundit. On a ici le dialogue. Ja ku e kemi dhe dialogun, po ja lexoj dhe po ju përkthej. Tu as l'air fatigué, Mila? Ti dukesh e lodhur, Mila. C'est normal, on a fait le chemin à pied parce que Milou aime marcher. Është normale, ne bëm rrugën në këmbë sepse Milus i pëlqen të eci. Et Max le sportif, kurse Maxi sportisti. Oui, je fais du vélo. C'est bon pour la santé, mais il faut faire attention aux voitures, au bus. Po, unë bëj biçiklet, është mirë për shëndetin, por duhet të bësh kujdes nga makinat, autobusët. Bon, le bus est écolo, mais il faut 1 heure pour venir ici. Bo, autobusi është ekologjik, por duhet 1 orë për të ardhur këtu. Ah, se déplacer en ville, c'est difficile. Ah, të zhvendosësh në qytet është e vështirë. Regardez, dans mon magazine, il y a un vélo du futur. Shikoni, në revistën time, ka një biçiklet të së ardhmes. Oh, il peut voler, ça m'intéresse. Oh, mund të fluturoj. Kjo më intereson. Et il va dans l'eau. Dhe ai shkon në ujë. Il y a de la place pour mettre son animal. Ka vend për të vendosur kafshën. On peut créer un moyen de transport idéal. Ne mund të krijojmë një mjet transporti ideal. Oui, il doit être écologique. Oh po, ai duhet të jetë ekologjik. Il ne doit pas être dangereux. Ai nuk duhet të jetë i rrezikshëm. Moi, j'ai des idées. On kam disa ide. Notre secure car a beaucoup de points forts. Oui, il est extraordinaire. Makina jon pra, ose shpikja jon,
të cilës ja kanë vënë emrin Securca, ka shumë pikë të forta. Po, dhe ajo është e jashtëzakonshme. Ky ishte dialogu pra. Pasi të gjeni titullin për çfarë fliste, normalisht besoj se keni kuptuar që bëhet fjalë për një mjet transporti të jashtëzakonshme. Riktheuni te faqja 62 dhe gjeni alternativën e saktë, un moyen de transport idéal. Dhe më pas përgjigjuni edhe pyetjeve të ushtrimit nëmër 2, vërtet apo e gabuar. Mila a pris un tram pour aller chez Stavro. Mila ka marrë tramin për të shkuar te Stavro. Normalisht siç e shikoni, Mila ka ecur në këmbë dhe nuk ka shkuar te Stavro, por ka shkuar tek Ana. Pra është fo. Max a un accident, a eu un accident, Maxi ka bërë një aksident. Ana a pris un bus pour aller chez Stavro. Ana ka marrë autobusin për të shkuar te Stavro. Les amis créent un moyen de transport extraordinaire. Fëmijët krijojnë një mjet transporti të jashtëzakonshëm. Le moyen de transport s'appelle Securca. Mjeti i transportit quhet Securca. Atëherë, do i përgjigjeni këtyre pyetjeve, e vërtet apo e gabuar, dhe më pas do më nisni me fotografi.